Mateo rrinte përpara derës prej disa minutash që i dukeshin si orë të tëra. Zemra i rrihte fort, mendimet i vraponin pa ndalur dhe çdo tingull i vogël e bënte të kthente kokën me shpresë se momenti kishte ardhur. Ai e dinte që Brikena ishte brenda dhe lajmi që ajo nuk ishte eliminuar i kishte sjellë një lumturi të papërshkrueshme. Por derisa ta shihte me sytë e tij, nuk arrinte ta besonte plotësisht. Ai kaloi dorën në flokë, mori frymë thellë dhe buzëqeshi lehtë me vete. Do vijnë, pëshpëriti, si për të qetësuar veten. Në ato çaste, çdo kujtim me të i kalonte në mendje, bisedat, të qeshurat, momentet e vogla që për të kishin marrë një kuptim të madh. Papritur, dera u hap. Koha sikur u ndal. Brikena doli ngadalë, me një buzëqeshje të ndrojtur, por sytë e saj flisnin më shumë se çdo fjalë. Ishin të mbushur me emocione, me gëzim, me lehtësim dhe ndoshta edhe me pak mosbesim për atë që sapo kishte ndodhur. Ajo nuk ishte eliminuar. Ishte ende aty. Mateo nuk mendoi asnjë sekondë. Ai u hodh drejt saj dhe e mori menjëherë në krahë, duke e ngritur lart sikur të donte ta largonte nga çdo gjë tjetër përreth. E përqafoi fort, me një ndjenjë që nuk ishte thjesht gëzim, por diçka më e thellë, një përzierje dashurie, mall dhe frike të kaluar. Brikena, tha ai me një zë që i dridhej lehtë. Ajo qeshi mes lotëve dhe e përqafoi po aq fort. Duart i shtrënguan supet e tij, sikur nuk donte ta lëshonte më kurrë. Zemra i rrihte aq shpejt sa dukej sikur do i dilte nga kraharori. Jam këtu, pëshpëriti ajo. Nuk u largova. Mateo e uli ngadalë, por nuk e lëshoi. I mbajti duart rreth saj dhe e pa drejt në sy, sikur donte të lexonte çdo emocion që ajo ndiente. Pastaj u përkul pak dhe e puthi në ballë, me një butësi që tregonte sa shumë e kishte ndjerë mungesën e saj edhe për ato pak çaste pasigurie. Sa u tremba, i tha ai. Mendova, nuk e di çfarë mendova. Thjesht nuk doja të të humbisja. Brikena buzëqeshi dhe një lot i rrëshqiti në faqe. As unë nuk doja të largohesha, tha ajo. Ishte shumë e vështirë. Çdo sekondë dukej sikur nuk kalonte. Por tani, tani jam shumë e lumtur. Ata qëndruan të përqafuar për disa çaste, duke mos folur, duke dëgjuar vetëm rrahjet e zemrave të tyre dhe frymëmarrjen që gradualisht po qetësohej. Ishte një moment i pastër, pa tension, pa lojë, pa konkurrencë, vetëm ndjenja të sinqerta. E di çfarë? tha Mateo papritur, duke buzëqeshur lehtë. E meritoje të qëndroje. Shumë më tepër se kushdo tjetër. Brikena uli sytë për një moment, pak e turpëruar, por edhe e prekur nga fjalët e tij. Nuk e di, por e di që jam mirënjohëse që jam këtu. Dhe, ajo ngriti sytë dhe e pa sërish që ti je këtu. Mateo nuk foli. Vetëm buzëqeshi dhe e tërhoqi sërish pranë vetes, duke e përqafuar edhe më fort. Në sfond, të tjerët flisnin për eliminimin. Emri i Gimbos përmendej shpesh. Ishte ai që ishte larguar, një kthesë që askush nuk e kishte pritur plotësisht. Por për Mateon dhe Brikenën, ai moment ishte larg, i paqartë, pothuajse i parëndësishëm. Gjithçka që kishte rëndësi ishte ky takim. Do qëndrojmë bashkë, apo jo? tha Brikena me një zë të ulët, pothuajse si një pyetje që kishte frikë ta bënte. Mateo e pa drejt në sy, pa hezitim. Gjithmonë, tha ai. Ajo buzëqeshi, këtë herë më e qetë, më e sigurt. E mbështeti kokën në shpatullën e tij dhe mbylli sytë për një moment, duke shijuar ndjesinë e qetësisë që i kishte munguar. Koha kalonte, por ata nuk lëviznin. Sikur kishin frikë që nëse shkëputeshin, ai moment magjik do zhdukej. Por në të vërtetë, ai moment kishte lënë gjurmë. Kishte ndryshuar diçka mes tyre. Mateo e shtrëngoi lehtë dhe i pëshpëriti, Kjo është vetëm fillimi. Dhe ndoshta, për herë të parë që nga fillimi i gjithë kësaj aventure, të dy e besuan vërtet këtë.